Dëshiroj se jemi në presion të kohës, po dëshiroj pa tjetër e kam rujt special për sonte me ju të regu një tregim. Është emocional, e di që keni mu emocionu, e di që pak nështa kam ju ndru disponimin, me gjitha të kështu është dynjaja. Një ngjarje që ka ndodh këto dit e fundit me një plak në Siri. Ju e dini se vëllezrit ton në Siri, për shfrytëzojmë rastin këtë kohë të bekuar, të lutemi për vëllezrit ton, Allahu i ndihmoft, Allahu e shpejtoft lirinë atij populli dhe shkatroft esedin dhe ushtrinë e tij. Në Siri ka forca paramilitare. Është ajo forca e njohur Shabiha, fantazma, si më thon lugat, as njerëzit janë të tmerruar prej tyre, prej krimeve të tyre, është ajo forcë paramilitare. Kan hinë një lagje prej lagjeve të Damaskut dhe i kanë mbledh në 45 djemtri. Sikur bëjshin shkijet këtyn herët e ne, që ka qenë ajo Crna Ruka e famshe. Edhe kush guxon me lyp djalin. Edhe një plaket ja kanë marr djalin, kanë kalu disa ditë. Krejt po lutën antar të familjes, po lutën inshallah djalin e kena gjallë, inshallah djalin na pështon. Mas disa ditëve, natën dikur vonë, po i bjen derës dikush. Bam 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 bam. Po thot nona e këtij djalit. Thot oj burr, po mdoket na erdh djali. Na boni Allah i doan kabull. I thot plak, i thot i zoti shtëpis, oj gru, djali jon nuk i mshon derës kështu. Kur del edhe hap derën e she ushtrin. I thot a jeti filoni? Thot po. Djali jot a është filoni? Djali ti e kish pas emrin Yahya. Tha po. Tha e janë morgun e spitalit me e marë kufomen, se djallin e kitë dekum. Shkon në plaki, kur afrohet të spitali, she plët njërës para spitalit, që të gjithë kishin ardhë me i marë fëmijët e tyre. Thot plaki, une e di që djallin e pas në dekum, s'po shtyna, po pres kretë let i marin fëmijët e tyre, une ma i mramti. Kur kretë i marin fëmijët, mbet plaki, hin edhe i këqyrë gjenazën, afrohet të gjenazja parë, nuk o djalli ti, afrohet të gjenazja dytë, të gjenazja e tret, kur afrohet të gjenazja katërt, nuk është djali tina, po fillon edhe ja merë mendja që ky njeri është gjallë, po i levizin qepallat, qërpikt, po ky zgudzon me fol, këta kasap këtu me një herë e mbysin, e kalon gjenazën e katërt, në fakt i gjallë ky, i mërom ti, gjenazja e mërom djali tina, i dekum, e shet djali në një, thot Allah, Allah, unë e djali ndekum, dhët me shtin dhe, po pëmdo këtë qaj i katërt jo gjallë. Hajtë dhe njerët këthena, po simuloj kinëse se kom njoft djalin, po i thot aj policia, po aj ushtari, o plak, aspe një djalin tënë, hajnë ma shpejt se kena me mshel morgin. Këthejt edhe njerë për fillimit, kur ndalet të i katërti, ja qëtë dorën nbi trupin e ti, trupin zet, i bot me dije se o gjallë, thot që kjo djali jam, thot a je sigur, thot po. Thot, a ki kërë me marë të shpia? Thot, po. Thot, qëre? Mos ga bo me thirë gjemat kërë shtinë dhe. Shtinë vetëm edhe më sheft. Se shteti edhe regjimi i krimit dënë me imbulu krimet. Nuk dënë me ilon me pa populli. Kërë e qanë e thirë po flasim për në gjendje tjash zakon shme të mërshme. Shumë shtërë rëpështirë është. Gjendje në siri. Allah i ndi moft ata vëzret tonë. E thirë një mjek ja japin ndimin e parë shpejt. E konfirmon mjeku jetën është gjallë. Me kalimin e ditve, kurohet, shërohet, e merë vetën. Mas do ditve i qelë djali sytë, edhe e shëh vetën. Thot, ku jëm? Thot, vëllahi, unë jëm një plak, shkova me lypë në mërgë djalin tem. E pash dekum, njëri u i dekum, meriton me dignitet me varohë se me e për cilë. Thot, mirë, po të pash ty që je gjallë, tjepa për parësi ty para gjinazës djalit tem. Thot, o, agjë, e ku shkon djalit? Thot djali e më konë një djali, ka pas emni një Yahya. Thot po, e di kush është Yahyaja. Jena konë bashkë kër në kanë marë. E po fillon tash torturat që i kanë përjetu. Plakit po i shkojnë lëtë. Thot, o aqë, andon kabull së të prej sëtë unë më konë një Yahyaja jëtë. Ti më pështove. Unë më konë një Yahyaja jëtë. Që që një vlëzër, si është jeta. Jeta është shumë e që ditëshme. Para mdo këj plak e ka hub djalin, po Allahu ja ka mundësu me e bo një pun të madhe, që Allahu në Kur'an thot kush ja pështon njëtë një njërit, është si me pështu, krejt njërzimin. Dhe Allahu ja ka kompenzu,
këtë humbje. Allahu është përbleft hoxhën tonë që na ka ndëruar.